Vase mund kisha bërë më shumë, vase mund kisha bërë shumë më shumë. Unë nuk kam hyrë për ai ja. Vjen pishman e sen. At kam et hatri për mesën. Hatri jo. Pishman. Po hatri është për mua pishman, ai çto e konsideroj. Jo, se hatri është kur të kanë hatër me dikë. Aha, okay. O më çështu në çet kontekst. Çet kontekst po mendoj unë atë kam. Nëse jam bërë pishman për diçka, po. Do e kisha bërë një lëvizje guri shau që bëra. Nuk do ta kisha bërë. Sepse unë dështoj kur jam fake. Mm-hmm. Unë kam bërë një lëvizje fake. Dhe ja them vetës fake. Se ajo lëvizje ishte. Nuk do ta kisha bërë nëse do e ktheja Big Brotherin tim prapë. A çat lëvizje do të them? Jo që e kishe pas bën një lëvizje, apo kishe dal fake, apo ti e ke bën një lëvizje? Unë e bëra një lëvizje, sepse e bëra për strategji. E cila lëvizje me shipën diçka? Nuk do ta kisha bërë. Po, kuptoj. Po, më të stashti ajo është tam ki provu, a i si cili provu në rrëtë. A provova me ndërë më të fortë. Dhe më të në kjo të regon që unë kisha kapacitet me vetën time, unë njo vetën time. Ki posë dhe oratori shumë të fortë, më ka pëlqy shumë. Unë njo vetën time dhe ku jam. Problemi është se i ravon, kjo është ajo që ty të citova që ishe në fillim. Se po t'isha që në fillim, do shta dhe do t'i kjo është pak më shumë. Bravo. Dhe kishe bazu në qatë filimin ta në Big edhe kishe vazhdu, kishe më dërtu. Kjo është. Ora e se dilja për i mujë, s'ka në cisa të se parashikonat, po do e kisha kapur pak terenin, këpto? U më dojë që në... Unë e përdor, e bëra, se përdor është fjere shumë të rrë, se s'kam përdor, kërka s'ko në jamë në situatë asë njëri, po e bëra për strategji. Me kohën, si që unë e kisha menduar, do dilte që iste për lojë ose për një gjëtë të tjilë. Do dilte, sepse unë do të pasqyroja. A i white flagu ose gjëra do kuptosh. Me kohën që, it was a game. Nuk e pata kohën, e nuk është janë pishman se nuk, ja, ja, thash sot, it's okay, kupton. Po të mos e kisha bërë atë, prap ka kao negativë. Zdo kisha dalë asa të ku dolla, zdo... Po kjo mund kishte edhe kaun e pozitiv, që nëse zdo kisha dalë ashtu, zdo kisha dalë më pak e preferuara, zdo kisha dalë nominim, do më thonë, gjdoj që them, i ka dy ka e gjithmonë. Edhe këtë se parashikojmë, dhe